Pardër kuaj që të nisim bisedën e paralajmëruar që është në fillim të emisionit, e patët mundësi të ndiqni edhe reklamën promovuese të Miss Kosovës 2014. Sot në sheshën 21, drejt për drejt nga ora 20, fillon ky spektakël ku do të marrin kurorën dy vajza, se cilat janë ato, ju e tëra që ju mbetet është të shihni dhe treni me televizionin së një nga ora 20. Por tashmë në WhatsApp do të flasim me dy miset të cilat son të dorëzojnë kurorën e tyre, kanë vetëm edhe pak orë deri në mandatin e fundit të po e quajmë. Mirjeta Shala dhe Donika Emini, mirë se erdhët. Mirë se ju gjatë. Sot dhe pak kur në ndajmë prej ati momentit ku ju do të adorzoni kurorën tek vajzat të cilat të kem fatin që të zëmë vendin tuaj. Po e nisim këtë bised me Donikën, me qenë se Donika ka përfaqësuar Kosovën në Miss Earth dhe është prezentuar në Filipina atje. Dhe besoj për gjithë shikueset edhe për vajzën do shta që të taket fatin tëndë se cila është nuk e dim, qka do t'i thojem? Përshëndetje Blirona, faleminderit për ftesën. Sonte, mohet Miss Kosova 2014, vajza e cila do t'i këtë fatin të përfaqësoj Kosova në Filipina, po në Tajland, nuk t'i jetë sigur se t'i vend bëhet, do t'i jetë shumë e fatë, sepse kom me pas një eksperiencë mjaftë mirë, edhe kom njoftu shumë vajza treja, shosni tre, shumë gjonat mira kom me përgjëtu. E vetëm i roj shumë suksese. Këtë ndjenë që Donika e përmendin nuk e ka pasë edhe Mirjeta fatkecesht, sepse shteti i Rusisë nuk pranoj që Kosova tjetë pjesë e kësaj gare të Bukurisë. Ka pasur shumë qka është folur, shumë qka Mirjeta rrëth kësaj që Kosova nuk pranohet tjetë pjesë. Ka bëme undi keqë këj fakt që s'ke mund të që është dherin në fund është ta këtë misionin tënë? Po, Verona, po sigurisht se nuk jo më di mirë, po do me këtë i prapë me foli shka. Nuk e kam qartë, se nuk e di e peshtin thojza, se ka pranu Rusia pasaportën e Kosovës, apo është frigu prej Bukurisë Shqiptare. Me gjithat, Rusia nuk më pranoj, normal nuk jam di mirë, po më pranoj Donald Trump, që lidha kontratën 3 vjeqare me Trump Models. Dhe nga trego pak eksperiencën të ndatje në Amerikë, jetën të ndatje, je këtyr për pak ko, tash më do të këthejhe shprapë në Amerikë? Po, edhe pak dit, këmë shku New York, të më thonë atje, tash ja këmë fillu punës me agjensin, tash jam mirë, atje pëmë shkom puna mirë, do më thonë, këmë punu me shumë dizajner, me shumë fotograf, grimira, flizira, shumë, po puna që e këmë botash edhe që duhet më përmend, është këmë pëzu për Bulgarin, tash po presëm fjallë të mira, këqiru se qa pëndodhë. Mirë, këpë kaloj atje, perfekt. Për pos që Donika është këthyër me titullin e Miss Mitësis, edhe pri natyrë, zëtata e që e njojnë personalisht Donika në dimë që shumë e qeshur dhe shumë e dashur me gjithë, nuk kemi pas për dyshime që keme e marë këtë titull. Jënë di mirë besoj, tregove, përmende dhe shoqnin me vajza atjera më parë? Jënë di shumë mirë, se vetë fakti që më kanë zhjithë Miss Mitësia, është ka tregu karakterin, e femnës shqiptare, shosrin që e kom pas me zvojzave, kom betë dhe sot asaj dita. E përmenda dhe në filem, pas një viti, ju sot dhe dërzoni edhe kurorën të gvajza tjera. Spektakli në cilin ju do t'jeni me një vit më shumë eksperiencë, edhe besoj dhe ndijeni më ndryshe, por a do t'ket emocione prapë? Kur do të gjithë një skenë? A po foli, a po foli. Okej, falë Mirjeta. Jo, hajtë falë. Okej, po foli, më pra. Emocione. Ma herët se hyra në radio televizorin 21, i pa është vajza të bo provat, provat generale. Në kapja e ndjenja e njejtë, si para një viti. E pa është vetën njejtë në pozitë me ato. Emocionet shumë ta, nështë adhe pak stres, po është një ndjenë shumë e mirë. Pesëm që është ndjenë e pa përshkryshme. Kam shumë emocione dhe sante, beso. Mirjeta? Njëjtën si Donikat, njëjtat fjallë. Kër i posh vojzat ashtu, thash, wow, kështu këmë qenë edhe one para një vitit. Po, une vojzave, vojzat ishen shumë bukra. Ti e për ishen bukra, më përnëshin shumë. Juroj gjithave sukses, fat. Po, misi që fiton sante kurorën Miss Universe, juroj shumë fat. Shpresoj se aja kur të cijet me kurorën e Miss Universe-it. Okej, kështu, 2013-a
Kur e ku marrë në emision, kam qenë e lumtur, okay, perfect. Po jam edhe shumë e lumtur që po e dorëzoj në sonte kurorën edhe po e përmbylli Miss Universe-in 2013 me shumë suksese. Me sukses shumë të dyja. Mirë po, asë se nuk po e përmbyllni karrierën e juaj si modele, do më të një punoni. Jo, jo, unë jo. Më sërët përmend të sopa të parë, i kemi marë prej top modelit, prej aty kemi fillu karriera jonë, si modele, tash 2013 në mes, dhe vazhdoj me punu, falë Labinot Gashit, mëndimin e cilet kemi arrit gati gjitha modele që kemi pasë sukses e jemi sot ku jemi këto. Kështu që i falimderoj edhe gjitha ta bashkëpuntort, si që në Arta Nagipi, Vjota La Pashtica, Agnesa Vuthaj, shumë fotografë të ndryshëm, si Veton Osmani, Bashke Masoni, Fadil Berishën, një madhi Fadil Berisha, falimderishëm, si gjithmonë. Dhe Mirjeta besoj ka për të falendëruar bashkëpunëtorët e saj të ndosht. Mirjeta ka shumë me falendëru. Po, gjithsesi edhe unë e falendëroj. Falendërimi më i madh është kam për Fadilin. E falendëroj nga zemra Fadilin se më ka ndihmuar shumë, si këtu si New York, do të thonë New York më shumë. Falenderoj Selmen edhe Kacin, Artën Agipin, Vjollcen për fustanin edhe sonte që ku mu përkujdes për fustanin tim. Falenderoj Radio Televizionin 21, Labin, Agnesen, Tyblerona që puna me anë intervist. I falenderoj gjithë ata, më falni ata që nuk pun binë nërmen, kërë me falenderu, po prapë falenderit që më ju dua. Oke, dhe për fond, besoj që do shta vajzat e di që janë tash duke u bugati, po do e dëgjojnë disa prej familjarve këtë intervjiste dhe do t'ja ju apin si këshil për mes juve. Qka duhet të bëj dhe qka zduhet të bëj Miss Earth që ta ketë parasysh nga Donika, qka e pret dhe Mirjeta dhe pëse se ka pas fatin, prap se prap është e provuar me këto eksperienca. Qka duhet të bëj? Misi cilëson dhe të fitoj Miss Earth duhet të jetë një vajz e shoqërueshme, duhet të ketë karakter, duhet të jetë ndërgjegjshme dhe të mos harroj gjithmonë se e përfaqëson bukurinë shqiptare në botë. Edhe gjithmonë të jetë afrueshme me të gjitha vajzat e mirë tregu të tjerëve se nuk jemi në një shtet që na konsiderojnë shtete tjera, po jemi njerëz me shumë kulturë të madhe edhe me shumë dashni për gjithë. Mirjeta? Donik, së më le, kur gjo me full, kejta shë po mi merë. Së me pyt, apo full të e one. Njëta... Oke, oke, gjithë më në fora. Njëta të fjallë si Donika, one kësha pas dëshirë vojza që merë sënë të kurorën e Miss Universit, kësha pas dëshirë tjetë shumë e sjelëshme. Do me thonë, atje ku shkonë, tjetë si Donika që po thete shoqërueshme, e dashnë, e sënë e tjera. Po... kaqë edhe në skenë kur delë me patë vetë besim, të me thonë me jetë maksimumin. Nga vetja. Me të regu se kush është Kosova, Kosova ko vajzat bukra edhe kaqë. Vajza në mërë gjithve. E të menqëra. Po po. Në mërë gjithve ju falindrojmë që na keni përfaqësu densesh dhe mjaftë mirë, edhe ju urojmë shumë suksese në karierën e ju, jëmë shumë e sigur që kjo është vetëm fillimi për juve, një vajza të reja të bukra të menqëra, shumë që suksese. Falindrojmë shumë. Suksese dhe vajzave, sonde. Gjitha shumë.